Nga 1 dhe në 10 ça note më jep? Dy ëmbëlsira në të njëjtin moment. Edhe akullorjen. Si jeni, mirë? O, të pëlqen akullorja, a? Ajde, ajde. Ajde, ajde. Sa vjeçe? Sa vjeçe është? Është është e bëjni ndonjë foto, se është e mrekullueshme. Bëjni ndonjë foto me akulloren ashtu. E hëngre të gjithë. Pa, e hëngre. Sukses. Faleminderit, faleminderit. Mirupafshim, faleminderit. Mundem? Ça keni bërë? Faleminderit, faleminderit. Ça mendoni? Sukses. Nga 1 dhe në 10 ça note më jep? 8. 8. E po, e s'është keq, 8, nuk është keq. Uroj sukses. Ë? A si thu? Faleminderit. Si jeni? Faleminderit, faleminderit. Ç'kemi? Mirë, me kë po flet? Me ka ditëlindje, Ka ditëlindje. 100 vjeç. 100 vjeç, 100 vjeç. Në.